I Grisa tregon për gjendjen shëndetësore të babait të saj pasi u godit nga vetura. Një veturë ka goditur bashkëshortin e këngëtarës shkurtë Fezes, Ajrush Belulin, për gjendjen e tij deklaruar vajza atyre Gresa Beluli. Gresa ka bërë me dije se gjendja e tij është e mirë. Po, është goditur nga një veturë, por është në gjendje të mirë shëndetësore, tha Gresa. Ndërkohë në media janë publikuar pamje ku ai shihet i gjakosur derisa pranë tij ndodhet këngëtarja. Theksojmë se familja Beluli ka qenë në fokus të mediave ditëve të fundit, krejt kjo pas një deklarate të lëshuar nga hoxha Shefqet Krasniqi. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.